Valbona National Park is one of the most beautiful places in Europe and one of the last wild places that we have. It's home to wolves and bears and wild cats, and there are more kinds of flowers in Valbona than anywhere else in Europe. Valbona is the land of heroes, of Mui and Halili. And Valbona is the best attraction for tourism in Albania and economic success for all. Valbona is a land where man and nature have lived in harmony, remembering things the rest of the world forgot. And today, Valbona is being destroyed. Please help stop this crime. Mosma prek Valbonin, le lumen delir. Në mbrojtje të tokës, të ajrit, të ujit, të jetës, ju ftoj të bashkangjiteni në kësaj nisme qytetare, kësaj maratone artistike, me 29 tetor në Valbon, kundër ndërtimit të hidrocentraleve, dhe me 30 tetor në Tiran, kundër ligjit për importin e plerave. Hajteni. Ju përshëndes të gjithëve. Të shkatrohet parku kombëtar i Valbonës. Me vullnet të lirë, do thoja, dhe ne të gjithë këtë e bëjmë nëpërmjet heshtjes sonë dhe mos kurajës sonë civile, duke i dhënë këtij lumi të mrekullueshëm, kësaj perle të natyrës shqiptare në botë, dënimin me vdekje. Ndaj, me datën 29 tetor, e jeni në Valbonë, të protestojmë dhe të ngrejmë zërin. Mos ma prek Valbonën, lëre lumin e lirë. Jo importet të plerave në Shqipëri. Për tokën, ajrin dhe ujin e Shqipërisë. E jeni, ju presim në Valbonë. Unë jam Elton Deda. I bashkohem me iniciativës Mos më prek Valbonën, për arsye shumë thjeshta. Shqiptarët e duan Shqipërinë. Shqiptarët e duan vendin e tyre. Shqiptarët i duan parqet, i duan resurset natyrore. Unë personalisht e dua vendin tim me pyje, jo me masakra. Nuk e dua vendin tim me beton. Dua një vend dhe një park dhe shumë parqe ku unë të mbështes kokën dhe të qetësohem, ku unë të qetësoj nervat e mia dhe të shikoj bukuritë e natyrës dhe të mos shikoj gjëra tjera. I bashkohem kësaj iniciative sepse nuk është një grup i vogël njerëzish të cilët mund ta mbajnë peng bukurinë e Shqipërisë. Sa për importin e plerave, nuk kam asnjë koment. Pa pastruar plerat që ne i kemi këtu me shumicë njerëzore sidomos, nuk besoj se na duhen plera tjera. Ju faleminderit. Bashkimi Evropian i bashkohet shqetësimit të qytetarëve shqiptar për ligjin e mbetjeve dhe për ruajtjen e pasurive natyrore. Komisioni Evropian konfirmon atë që e dinë të gjithë shqiptarët. Shqipëria nuk ka infrastrukturën, nuk ka institucione dhe nuk ka sistemet e duhura për kontrollin, për monitorimin dhe për raportimin e lëvizjes së mbetjeve. Po ashtu, Komisioni Evropian dhe Parlamenti Evropian e konsiderojnë qesharake faktin që një vend që nuk arrin që të ricikloj 30% të mbetjeve të tij dhe që nuk ka filluar ende ndarjen e mbetjeve në burim, të marrë përsipër importin e mbetjeve nga vende të tjera. Po ashtu, Parlamenti Evropian dhe Komisioni Evropian konsiderojnë si të rrezikshme dhe të papranueshme ndërhyrjen e qeverisë shqiptare në parqet kombëtare. Vjosa, Prespa, Valbona janë parqe kombëtare, ato nuk duhet shkatrohen. Eurodeputetët thonë me zë të lartë që Shqipëria nuk ka nevojë për kaq shumë energji. Jo importit të plerave në këto kushte, po mbrojtjes së Valbonës, po mbrojtjes së Vjosës dhe po mbrojtjes së Prespës. Ju përshëndes nga Gjermania, quhem Kasem Hoxha e Maktortu. Në pamundësi për të qenë vetë prezent në koncertin protestues të 29-30 tetorit, dëshiroj të dërgoj një mesazh tim. Mendoj që në këto momente kaq të rëndësishme asnjë shqiptar, brenda apo jashtë Shqipërisë, nuk duhet të heshtet kur bëhet fjalë për ujin e mjedisave të mrekullueshme natyrale siç është çështja e Valbonës. Duhet i ruajmë sy të ballë sepse i kemi të paktë dhe shumë të prishta. Pra, ju lutem, mos e prek Valbonën. Çështja tjetër po kaq e rëndësishme është djegja e plerave toksidë në Shqipëri apo të deponimit të tyre. Edhe këtu
duhet të mendojmë pasojat katastrofale që mund të ketë më vonë për ne dhe për pasardhësit tanë, që mund të jenë të pakorrigjueshme. Ne nuk duhet të bëhemi depo plerash për Europën. Nga Pranvera Borakaj dhe unë Lojan Lojan, nga emisioni 7.5 në Vision Plus, ju bëjmë thirrje të shpëtoni Valbonën. Ju Valbonës hidrocentraleve, ju Valbonës energjetike, por Valbonën turistike. Unë jam Metleva. Kam një jetë çdo ditë së cilës i dedikoj trashëgimisë historike e kulturore shqiptare. Mendoj se vendi im ka nevojë për një zhvillim të qëndrueshëm, në harmoni me natyrën, që Zoti ja fali të rrallë, me trashëgimin që të parët ja lanë me bollëk. Ndaj jam kundër çdo ndërmarrje të madhe që dëmton natyrën dhe shkatron jetën. Jam kundër importit të mbetjeve në Shqipëri. Jam kundër ndërtimit të hidrocentraleve që shkatrojnë lumenjt, arteriet kryesore të jetës. Mos e helmoni Shqipërinë. Mos e prek Valbonën. Mos i prekni lumenjt. Le të hedhim farën e mirë. Përshëndetje të gjithë. Quhem Edon Qesari dhe me profesion jam lektor universitar. Ashtu si shumë kolegë, artist, intelektual, njerëz të zakonshëm dhe gjithsesi të nderuar profesionalisht, jam dhe unë këtu për të bërë një thirrje të vetme. Të ndërtojmë diçka brenda nesh. Boll me ndërtime jashtë, boll. Ndaj, larg duart nga Valbona dhe jo importit të plerave apo sidoj që t'i quani në Shqipëri. Mos ma prej Valbonën, i që durët nga Valbonën. Jo plera dhe në Shqipëri, bo plera ka Shqipëria. Në mbrojtje të natyrës, mbështes nismën qytetare kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Valbonë. Uji, toka dhe ajri i këtij vendi janë thelbësor për mirëqenien tonë. I bashkojmë kësaj nisme, sepse nuk dua që ato të bie në duar shkatrimtare. Mos ma prek Valbonën, kundër importit të plerave në Shqipëri. Mos e prekni Valbonën, jam kundër importit të plerave në Shqipëri. Firmosur Gert Kapo. Përshëndetje, quhem Dastid Miluka, artist vizual. Ky është një video mesazh i shkurtër për shprehën mbështetjen time përsa i përket iniciativës mrekullueshme të dy artisteve shqiptare Eda Zare dhe Elina Tunit. Pra, jo importit mbetjeve në Shqipëri dhe stop ndërtimit të heceve në Valbonë. Faleminderit. Jam Sokoli, nga Tirana. Mendoj se vendi tim nevojitet tokë, ujë, ajër i pastër. Jo industri shkatërimi, jo shkatërime natyrore. E prandaj jam kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Valbonë, jam kundër ligjit të importit të plerave apo të mbetjeve. Mos ma prek Valbonën, jo plera në Shqipëri. Mbështes nismën qytetare kundër ndërtimit të hidrocentraleve në Valbonë. Ju lutemi, mos e shkatroni të bukurën e dhëut.